Aya mamiye. Niye? Zaten mal var bu son zat. Falan mı? Akı da açıp da muhalesef. Amen in neyin deyim ekonomiye? O yo yo makan hek deyim onu. Hem o kez eke mahoş. Πού είσαι τέτοιο στην οικονομία. Τέτοιο πάνω στην οικονομία και δεν μου σπάνω. Πού είσαι μόνο τέτοιο στην πάνω στην οικονομία. Πώς τι μπορείς. Πού τρίτα, πού είσαι παγκούν. Τι όνει παγκούν. Πού ούτ, πού ναύταν, πού τρασπόρτι. Και τα όνει. Εσύ εφούτουρ, μπορείς να αποτυχιώνα από την κατανοκούσα. Αλλά κομί μπορείς να σα δούσω μία να το θέτει τώρα. Το σε πέτω από να κομί αλλά. Που μήμα και ώστε πάπρα νούσμα, σηκάμε σε μια ινβαλίτηση που να γιουγούει με πάση λόγη τάνω τα μοσκέτ με μπιστέτια. Που κτώ δείτε βρισκά τη σιτουάτα σου καν σύλνη, να είναι δίμα, να είναι γιο. Ας το γνιώσει στον δίμα. Μπάσα το ότι βίνει δίμα φαμίλια με νεβόη. Νεβόη, δο τούλε, δο τπορτισμός μη ενεργείς ηλεκτρικές. Η κομπά, η κομπά, τρέτα. Δο τρίτετ, δο τρίτετ πενσιόνι, δο διβισόετ πενσιόνι, δο διβισόετ ποτέμι. Δήμα οικονομικά, το τραϊτόν που θέμει γιθ φαμιλιά τα σύντια να βοηθούν σε πούνα γιούι, το τκέτουν στέτια φινανσιάρα που προμούνεις με τα εκτήρια φαμίλια με, το παγούν κάπου γιατί οι στέτια που γίνα το τα σύντια κάνουν μια σμούνια κρονίκα από σύντια γιού, τα σύντια σκόνη σότ δεργόνη μπασόρτεν με πεσκοπή που θέμει 30 κιλόμετρα λάρκ, për shkuar për të marrë ilaçet për të trajtuar. Me Zotin e Rabi, Zotin e largoh sa më parë. Sami, të uroj çdo të mirë. Faleminderit. Zotin marrë. Edhe këto dimuj, do të durojmë edhe këto dimuj. Με këtë situatën e... Vole me situatën e borës... Së të bërë qa hiqë vështë në vëllë presën? Së të bërë? Më ka gjendë e smurë e 8 murë e në spital. Me shpërzimet në spital? Shpërzimet ma shpërdin ati, hinë bërë shkon e hinë ati. Këtë bërë? Shëndësia falë? Këtë bërë? Bërë falë, që falës e dihë unë ati. Sa veta jenë në shpërë? Unë jam 6 vetë, 6 e këmë të. A këri një person në rogë? Me rogë, ma një 100.000 lekë pusënë, këmë dalë sëshë. Vëtëm pensionë? Pa. Sa me pensionë? 100.000 lekë. 10.000 lekë për treja? Pa, 100.000 lekë. Ata se më dalë një ilaçe. Po këshu në indim humanitarës i të mos të një që fatë dhe këshu reshe bora ka pa? Jo, jo, në kam fatë, ale, vërë s'kam fatë siqë. Shumë herdi me një irish shumë të matë, këthemi ne, para 8 vitësh që do të kishte në gjdo shpi, do kishte uj, në gjdo parse, do të kishte uj për vaditje, do të rimbursonë të bujqësin, do të difishon të pagë, do të difishon të pensionë. Për qatë të kemi kërë gjithmonë? Pension me 100.000 lekë, unë nuk e kuptoj, dhe më thanë, asë për vetë pensionisë një për të mbajtur familje. Pa ja bës tete, ja zdelë për të pritë, për ato, ajo shkotë. Êshtë shumë e vështirë. Êshtë mi marë fatë. Kjo qeverisë, në faktë më këto 8 vite, nuk e se ka mënduar për qytetarën, ka mënduar më shumë për vete. Êshtë lidhur me ca oligarkë dhe me ca njerës të krimit dhe të korupcionit, dhe 90% e buxhetit të qytetit shkon në gjebin e kryeministit dhe kësaj qeverie. Qeveria Basha do të difishoj pensionet, do të difishoj ndihmën ekonomike, do të difishoj pagën. Në fakt, kudo që shkon edhe këtu në Maqillar, kam parë që familje kanë ikur jashtë shtetit dhe s'kan për të hangër. Po s'ka ma, gjithë një lloj, ma. Gjithë një lloj, ma. Ajo, vetëm një fjallë ma e menon, pleshve tonë. Se më sënë folë shumë edhe për eksë në notë. Ato pleshë të njën, dine hojë që ka pësën. Sa tjetë ki popull budal dhe hantë menjshmet. Asë nëra kam shutë të shenë. Populli atë mund të ketë gabuar, jam e sigur që e ka gabuar votën e ti ndoshta në 2013, por në 2017 kjo qeveri përdori instrumenta, përdori vjedhën e votës, presionin ndaj votës, që ta të janë bindur që kjo qeveri nuk mund të jetë më, dhe që do të ketë një zhvillim në cilin do të vinë për shkak të ndërhyrjes shtetit për ta dërguar pa themi rrugën atje ku s'ka rrugë, për të dërguar pa themi ndihme ekonomike aty që ka nevojë për të pasur ndihme ekonomike, do të paguhet 90% e tarifës së studentit, që sot njerëzit nuk shkojnë në shkollën e lartë sepse s'kanë për paguar tarifën. Do të ulet energjia elektrike, ne sot paguajmë energjinë më të shtrenjtë në Evropë, është vërtet e papranueshme. Basha do ta heqë, do të heqë taksën e nama, 240 lekë për litër të naftës, do ta ulet më tej naftën, nafta do jetë më lirë në Shqipëri, më lirë në Maqillar se sa në Dibërnë e Madhe. Sepse një që merë naftë në Dibërnë e Madhe, shkon e merë naftën në Durrës. Pra imagino sa kushtot transporti.
7% të naftës në Shqipëri të kapaciteteve ne I prodhojmë vetë, Maqedonia nuk prodhon. Do të ketë një qeveri të përgjeshme. Do të na bëni një gjë. Normalisht që do të bëhet më shumë se sa I takon për të bërë.